Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kritikuar sërish qeverinë e Kosovës për vendimin e një anshëm lidhur me hapjen e urës së Ibrit. Zëdhënës i Departamentit të Shtetit Matthew Miller në një konferencë për shtyp, është pyetur nga gazetarët nëse kryeministri Albin Kurti do të ndëshkohet për kalimin e vijave të kuqe lidhur me dialogun në Serbi. Zyrtari i lartë i Dash është shprehur se qeveria e Kosovës po vënë në rrezik të gjitha mundësitë që i ka dhënë SBA për të krijuar shtetin. Jemi të shqetësuar nga vazhdimi i vendimeve të pakoordinuara nga leadershipi i Kosovës. Ne besojmë se ata po vënë në rrezik mundësinë që ne kemi ndihmuar Kosovën të krijojë. Nëse shikoni historinë që nga pavarësia e Kosovës, Shtetet e Bashkuara kanë mbështetur fuqishëm integrimin e tyre të plotë në bashkësinë ndërkombëtare, si një demokraci sovrane multietnike. Ne kemi bashkëpunuar me liderët e një pasnjëshëm politik të Kosovës për masat që rrisin paqen dhe prosperitetin në vend. Ne do ta inkurajonim qeverinë e Kosovës t'i kthehet angazhimit të ngushtë dhe konstruktiv me Shtetet e Bashkuara, me Bashkimin Evropian, me NATO-n dhe partnerët e tjerë të ngushtë ndërkombëtar të Kosovës. Qëndrimi i Departamentit Amerikan të Shtetit në një deklaratë publike lidhur me zhvillimet në Kosovë vjen pas paralajmërimeve të ambasadorit amerikan në Prishtinë kundër qeverisë Kurti. Diplomatët amerikan kanë kritikuar disa herë qëndrimet e qeverisë në Kosovë, duke nisur nga mbyllja e bankave, mbyllja e postës dhe së fundi nisma për hapjen e urës së Ibrit.